Në ditën ndërkombëtare të luleve, të rinj të shumt nga Durrësi simbolikisht mbollën bimë të ndryshme dekorative në kodër Curila. Nisma e cila u mbështet edhe nga ministri i Mjedisit Lefter Koka ka për qëllim kthimin e sa më shumë hapësirave të gjelbërta, si dhe uljen e nivelit të ndotjes në qytetin ku jetojmë. Të rinjt preferuan të udhëtonin me bicikleta nga shëtitorja Taulantia në drejtim të kodër Curilave, aty ku dhe u ndalën për të mbjellë simbolikisht bimët dekorative, duke përcjell një herazi mesazhin e mbrojtjes së Mjedisit pikërisht në këtë ditë të luleve. Ministri i Mjedisit Lefter Koka u shpreh se të gjithë bashk mund të bëjmë më shumë për Mjedisin dhe t'i kthejmë komunitetit ku jetojmë edhe terrene të vështira siç ka qenë dikur kodër Curila, një zonë mjaft problematike për shkak të erozionit të tokës. Gjithë të reja dhe të ri tashmë besojnë se së bashku mundemi çdo sipërfaqe toke të këtij trualli është shumë e shtrenjtë për ne shqiptarët, ndaj dhe duhet të kujdesemi gjithë së bashku. Të tjera nisma të ngjashme me aktivitetin e sotëm në mbrojtje të Mjedisit pritet të ndërmerren edhe në muajt e ardhshëm me qëllim shtimin e më shumë hapësirave publike të gjelbëruara.